Zotit Sul... Nëse Lulzim Basha nuk largohet sot pas ultimatumit. Nuk ka si ultimatum, nuk e di kush... Ka pasur deputet që i kanë vendosur ultimatum, Zotit Basha, për të larguar sot? Para jo, do t'jemi të qartë, gjithë grupe parlamentarë është unifikuar në kuptimin për të pas një proces. Edhe kjo është një proces, nuk është çështje ultimatum është për një orë apo për një ditë. Dhe unë këtë e kam bindje, dhe duke pat parasysh edhe reflektimin e Zotit Basha, qoftë në mbledhjen e fundit, qoftë ditës së hënë të 7 marsit dhe ditës shtunë. Edhe për këtë t'jeni mjaft sigurt, edhe që grupi parlamentar përsëri do ketë në edhe tjetër grupi parlamentar, do të mbledhen dhe strukturat e tjera, kryesia e Partisë Demokratike apo Këshilli Kombëtar. Edhe kjo është një çështje procesi, po përsëris prap, nuk është çështje ultimatumi, nuk është çështje për një orë që të ikë Zoti Basha dhe të mbyllet të gjithë problemi. Normal situata kërkon zgjidhje, nuk është çështje orësh. Ky proces. Ky proces është proces që pun ditësh, që të jemi të qartë. Edhe procesi ka kohën e vetë të cilët do ta marrin. Por nuk mendoj që duhet të zgjidhet në forma të tjera. Por një gjë është e sigurt që gjithë grupe parlamentar pa përjashtim, kolegët zonjën nderuar deputete dhe zotërit deputet janë të unifikuar në qëndrimin e tyre për sa i përket problemit që kërkohet zgjidhje. Edhe duke filluar edhe nga tërheqja e Zotit Basha. Sa kur duhet vi kjo zgjidhje që thoni? Po e thash, nuk është çështje orësh apo është çështje kohe. Çfarë do të bëni juve? Do të ndërmerrni një nisim të shkarkimin ja. Atje? Unë nuk e mendoj një gjë të tillë që Zoti Basha nuk do reflektojë, edhe për këtë jam i bindur, edhe këtë t'jeni sigurt dhe edhe do ta shikojmë në ditën e vazhdim. Precedentet më parshëm që Zoti Basha është situatë krejt ndryshe. Situatë krejt ndryshe. Edhe duket që është situatë krejt ndryshe, edhe thash, përgjegjësia është mjaft e lartë e grupit parlamentar. Edhe qëllimi kryesor dhe çfarë shikoj nga të gjithë kolegët të grupit parlamentar është pa diskutim, e pa negocueshme, e pa tjetërsueshme problemi i bashkimit të Partisë Demokratike. Unë e kam thënë dhe e përsëris prapë. Personat e cilët kanë përgjegjësi më të madhe, edhe do të thosha do ishte nëse nuk do të arrit ky përbashkim i Partisë Demokratike, përgjegjësia do të ishte jashtëzakonshme rreth parë kryetarit Basha, pa diskutim, por edhe liderit të Partisë Demokratike historik Zotit Berisha dhe të gjithë ne deputetëve të grupit parlamentar apo të qoftë kolegëve që janë tek Foltori apo ato që janë tek sigla PD-s, sepse në fund fundit do të kemi të gjithë përgjegjësi dhe kjo përgjegjësi do të jetë në shkallën superiore dhe jo të prevalojë interesat personale për të zgjidhur interesa personale një deputet apo një grup i caktuar për të përfituar dhe për të zgjidhur problemet e tij personale për të qenë pjesë e zgjedhjeve po themi të listave të për deputet herën tjetër. Për mua personalisht as nuk e çon ndërmend një gjë të tillë dhe kam deklaruar unë ashtu siç edhe disa kolegë tjerë që në radhë parë po e themi është çështja e Partisë Demokratike. Ndryshe një hap pas e ka kushtëzuar me largimin e Berishës. Ju jeni dakord me këtë? Dëgjoj, unë nuk po e them edhe një herë tjetër që zgjidhjet ose marrveshjet kur që duhet bëhen nuk janë marrveshje të cilët duhet të jetë kushtëzuara në mënyrë ekstreme. Do të thosha që po i referohem se nuk është çështje për krahasim, po i referohem edhe presidentit fort nderuar dhe historik të Ukrainës që e thadh një ditë që mbasi përfundon një luftë gjithmonë ka një marrëveshje. Ne sigurisht kemi qenë do të thosha në thonjza në një luftë, një luftë e cila ka prodhuar një rezultat dhe ky rezultat duhet të lexuar me shumë kujdes nga ana e të gjithëve, duke filluar nga Zoti Basha, Zoti Berisha dhe të gjithë ne që jemi të përgjegjshëm, që kemi detyrën për unifikimin e Partisë Demokratike. Dhe unë për vete personalisht e kam idenë, e kam shtruar dhe në grupin parlamentar që ne vim nga pas një periudhë lufte, do duhet një periudhë tranzicioni që të qetësohen gjakrat, ketë një situatë më të qetë dhe kjo situatë më e qetë dhe qetësimi i gjakrave do të bëjë një bashkim real dhe një bashkim që mos jetë i natyrshëm, një bashkim të cilit nuk afrohet nëse ne artikulojmë me ultimatume, nëse ne bëjmë tregojmë sjellje jo të normale dhe kjo do të ishte pastaj shumë e keqe. Ka një emër potencial të mundshëm brenda Partisë Demokratike në rast se largohet Zoti Basha për drejtuar Partisë Demokratike? Unë nuk e shikoj kështu problemin, po e them përsëri dhe jam i bindur që për momentin, thashë të periudhë tranzicioni nuk do ishte e udhës që ne të kishim zgjedhje shumë shpejt, sepse
përsëri po e them, edhe mund mos shkoj si krahasim, por edhe duke kërkuar ndjes gjithë familjet përsekutuara dhe familjeve të viktimave të komunizmit, por edhe komunistët kur fituan pushtetin në nëntor të 44-s, i bën zgjedhje me 2 dhjetor të 45-s për pas një viti, që do të thotë ne kemi dalë nga një tokë e djegur, edhe ti brenda një periudhe një javor, dy javor, një muaj të bësh zgjedhje, kjo do të ishte përsëri një nonsens. Pse do të ishte nonsens? Po të kemi parasysh që kemi një shumicë brenda pakicës se shumicës qytetarëve shqiptarë, që do të thotë foltori është shumicë brenda tani Partisë Demokratike, po kjo shumicë secili në thojza ka marrë një revansh dhe nëse kjo do të reflektohet edhe tek komision, tek strukturat poshtë, qoftë grup seksionet apo seksionet Partisë Demokratike apo në degët e Partisë Demokratike, ne nuk kemi bërë pastaj absolutisht një bashkim Partisë Demokratike, po thjesht kemi bërë një çarje tjetër ose një aneksim në formë artificiale të këtyre strukturave të cilët apo të mbështetësve të cilët jo të Zotit Basha, por të sigdes Partisë Demokratike që kanë qenë këtu, dhe atëherë çfarë zgjidhen? Nuk kemi zgjidhur asgjë. Pra e rëndësishme që Partia Demokratike duhet rritet. Pra jo një shumicë brenda pakicës tjetë përsëri, pakicë brenda shumicës qytetarëve shqiptarë. Dhe kjo është ideja që thashë gjithë duhet ta kuptojmë këtë gjë. Duhet të shohim gjithë nga pak dhe pa diskutim dhe të bëjmë sakrifica sublime. Dhe për këtë i takon Zotit Berisha që të bëjë të mundurën që të gjithë faktorët përbashkues t'i hapi rrugë dhe t'i hapi mundësinë. Edhe sigurisht unë e kam thënë dhe po shpreh përsëri që do të ishte e udhës që ne të shkonim me një komision, do të thoshe përbashkues deri në zgjedhjet e vitit 2023, me të vetmin qëllim që të bëhen pa diskutim procedurat për sa i përket për zgjedhje kandidatëve, siç janë primarët apo struktura të gjitha që të jenë eficiencë, por ama një muaj, maksimumi 2 muaj mbas zgjedhjet e vitit 2023, Partia Demokratike do të hyjë në proces zgjedhje, duke filluar nga kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, tek kryetarët e degëve, tek kryetarët e grupit seksioneve, tek kryetarët e seksioneve dhe gjithë strukturat e Partisë Demokratike, me të vetmin qëllim që mbas 2 vjetësh në zgjedhjet tjera parlamentare ne të jemi të përgatitur si Partia Demokratike. Pra, të mgul do duhet një ngjizje reale, jo artificiale. Por për jashtë një palë, të vi një palë tjetër, kjo nuk do të ishte zgjidhje. Unë e kam thënë mos gabohem, por me datën 18 vjetor në Pallatin e Kongreseve, kur u bë Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike, kam deklaruar jam deputeti i cili nuk do votoj kurrë për largimin qoftë edhe një demokrati nga Partia Demokratike. Dhe fakti tregoi që edhe kur u bën përjashtimet e kolegëve tonë, unë kam abstenuar. Dhe përsëri kam gul që nuk është zgjidhja përjashtimet, nuk është zgjidhja konflikti, zgjidhja është përbashkimi. Nëse nuk e kupton, qoftë Zoti Basha, qoftë Zoti Berisha, dhe ne gjithë pas tyre dy figurave, atëherë ne flasim kot dhe thjesht bëjmë llafologji dhe secili shikon intereset e veta, dhe që do të thotë njëra palë të rrimi një llogore, pala tjetër të rrimi një llogore tjetër. Faleminderit. Ju faleminderit gjithë.